Përshëndetje. Tema e përsëritjes për sot është ndotja e ujit, eutrofizimi. Në përsëritjen tonë do të përqendrohemi tek shkaqet që shkaktojnë ndotjen e ujrave, të lumenjve, liqeneve dhe deteve. Do të kalojmë tek pasojat që kanë ndotja e këtyre mjediseve për jetën në planetin tonë dhe disa nga zgjidhjet që mund të gjejmë për të eliminuar ose për të reduktuar maksimalisht ndotjen e mjediseve ujore. Të gjithë organizmat e gjallë kanë nevojë për ujë. Mjafton të kujtojmë këtu faktin që uji është një nga përbërësit kryesor të trupit të gjallësave. 60-70% e peshës tonë trupore është ndërtuar nga ujë. Megjithatë, mendohet që mjedisi ujor është mjedisi i parë ku ka lindur jeta. Në fakt, rreth 2/3 e planetit tonë është mbuluar me ujë dhe në këto mjedise ujore jeton një pafundësi organizmash të gjallë të domosdoshëm për jetën në planetin tonë. Një nga problemet kryesore që lidhen me ndotjen është edhe ndotja e ujit me kripra të nitrateve dhe të fosfateve. Si ndodh për ky proces? Procesi ndodh për shkak të plehërimit të tokave me plehra kimik për të rritur pjellorin e tokave. Gjatë rënjes së shirave, ndodh shplarja e tokave bujësore dhe derdhjen në rrjedhat ujore, lumenjt dhe çuarjen e këtyre ujrave në liqene dhe në dete. Gjatë shplarjes që i bëhet tokës, ujrat marrin me vete dhe kripra të nitrateve dhe të fosfateve, duke bërë të mundur që në mjedisin ujor natyror, siç është një lum apo një liqen, të prishet ekuilibri i lëndëve. Le të supozojmë një liqen normal i cili nuk është i ndotur dhe është një ekosistem natyror i paprishur. Normalisht, sasia e nitrateve dhe fosfateve në liqen është në nivele të ulta, pasi si kriprat e azotit, ashtu edhe të fosfatit dhe të squfurit, janë shërben si faktor kufizues për rritjen e mikroorganizmave të tillë si algat apo protist të ndryshëm. Në momentin që bashkë me ujin e lumenjve dhe të rokeve, derdhen në liqen, sasira të konsiderushme të këtyre kriprave, prishet ekuilibri dhe këto ujra pasurohen me kripra të nitrateve dhe të fosfateve, duke nxitur kështu riprodhimin e këtyre organizmave, e algave dhe protistëve. Për shkak të kushteve shumë të mira që gjenë, këto organizma shumohen dhe në sipërfaqe të ujit krijon shtresa të trasha të gjelbra me nitrat gelatinoze. Këto shtresa pengojnë depërtimin e dritës së diellit në brendësi, duke bërë të mundur që algat që ndodhen në brendësi të liqenit të mos kenë mundësi të kryejnë procesin e fotosintezës dhe rrjedhimisht këto të vdesin apo të shkatërrohen për shkak të mungesës së prodhimit të lëndës organike. Gjatë këtij zhvillimi, ndodh gjithashtu që protistët apo bakteret të ndryshme, duke qenë organizma aerob, të konsumojnë sasitë e oksigjenit që ndodhen të tretura në ujë. Paksimi sasive të oksigjenit të tretura në ujë bën të mundur që gjallësa shtazore të tilla si jo vertebror të ndryshëm apo peshq që popullojnë këtë mjedis natyror të ngordhin. Rrjedhimisht, mbetjet e tyre bien në fundin e liqenit. Rënja në fundin e liqenit sjell dekompozimin e tyre dhe çlirimin e gazit metan apo dhe të përbërjeve të tjera të azotuara apo dhe të fosfateve. Pikërisht, ky është momenti kur ne konsiderojmë që ky mjedis natyror është i eutrofizuar. Çfarë nënkuptojmë me termin eutrofizim? Eutrofizim në vetvete do të thotë pasurim me lëndë ushqyese.
preardhjen e ka nga greqishtja, por është një term që përdoret gjerësisht për të treguar kur në një mjedis natyror ndodhen me tepric lëndë ushqyese të tilla si kripra të nitrateve dhe të fosfateve. Në momentin që një mjedis natyror ka prishje të ekuilibrit për shkak të pranisë së këtyre lëndve, atëherë i gjithë ekosistemi pëson dëmtim dhe devijim. Dhe ndër pasojat që vinë për shkak të procesit të eutrofizimit, është zvoglimi i përqëndrimit të oksigjenit të tretur në ujë, bën që pjesa më e madhe e peshqve dhe jo vertebrorve të vdesin, të rritet shpejtësia me të cilin ndodh procesi i dekompozimit dhe nga ana tjetër të çlirohet gaze metan dhe kripra të tjera të cilat e prishin ekosistemin natyror. Por cilat janë disa nga zgjidhjet që mund të aplikojmë për të mos lejuar eutrofizimin e ujërave apo e sistemeve ujore natyrore. Ngritja e impianteve në trajtimin e ujrave urbane dhe industriale. Pse kjo është shumë e rëndësishme? Sepse gjatë veprimtarisë ti, njeriu derdh në mjedise ujore ujrat me natyrë fekale, pra ujrat e zeza dhe mbetje të ujrave industrial. Të gjitha këto prishin ekosistemet pasi shtojnë lënd dhe substanca kimike në ekosistemet natyrore. Është shumë e rëndësishme që përpara se të derdhen në liçene, në lumenj apo dhe në dete, këto ujrat të përpunohen në disa impiante pastrimi. Sot teknologjia ka arritur deri aty sa të përdori filtra të karbonit për të pastruar mbetjet urbane dhe mbetjet industriale. Gjithashtu, duhet të zvoglohet përdorimi i plehrave kimik në bujqësi. Duhet të nxitet në fakt përdorimi i metodave biologjike natyrore për rritjen e pjellorisë së tokës, por edhe për luftën ndaj insekteve dhe dëmtuesve të ndryshëm. Është shumë e rëndësishme që të përdoren zgjidhje biologjike për luftën ndaj insekteve të dëmshme, të cilat paksojnë produktin apo rendimentin e prodhuar. Gjithashtu, ngritja e impianteve që gurgullojnë ajër duke mos lejuar që të bjerë sasia e oksigjenit në mjedisin ujor, pra sasia e oksigjenit të tretur në mjedisin ujor. Në momentin që konstatohet një ndotje dhe një drejtim, një shkuarje drejt eutrofizimit i një mjedisi natyror, si për shembull i një liçeni, është shumë efektiv dhe efikase përdorimi i pompave që gurgullojnë ajër, të cilat bëjnë të mundur që ta pasurojnë me oksigjen mjedisin natyror që është dëmtuar apo është prishur. Në mënyrë që të rivendoset gjendja e ekuilibrit dhe ky mjedis natyror të ndjejë sa më pak efektet e eutrofizimit. Dhe për ta përmbyllur, në orën e sotshme ne folëm për eutrofizimin si një nga problematikat kryesore që vjen për shkak të ndotjes së ujrave të ëmbla, të kripura, pra të gjitha mjediseve ujore natyrore. Faleminderit.